Edhe pse ende nuk ka një rezultat përfundimtar lidhur me zgjedhjet parlamentare të 5 qershorit në Maqedoni, nga ana e KSZ-s, duket se partitë shqiptare me bazën e rezultateve paraprake, disa prej tyre kanë arritur një rezultat më të ulët në këto zgjedhje krahasuar me ato të vitit 2009. Kështu deri tani Partia Ali Ahmetit Bëdi, Bashkimi Demokratik për Integrim, ka siguruar 108.000 vota, ndërsa në vitin 2009 ky subjekt politik siguroi një fitore më bindëse me 135.000 vota. Por duket se ka patur një rritje në shifre për sa I përket PDSH-s. Partia Demokratike Shqiptare me Endu Thaçit më 5 qershor siguroi 59.000 vota, ndërsa në zgjedhjet e 2009-s kandidati e kësaj force politike Mirushe Hoxha fitoi me 30.381 vota, ose thënë ndryshe 3.9%. Edhe në zgjedhjet lokale të zhvilluara njëkohësisht, Partia Demokratike Shqiptare rezultoi si më e humbura pas përçarjes me Demokracinë e Re. Zgjedhjet e 2011-s ishin më pozitive për VMRO-DPMNE-n, e cila deri tani ka siguruar 426.000 vota, ndërsa në 2009-ën, në bazë të 24% të rezultateve të numëruara, koalicioni kryesuar nga VMRO-DPMNE fitoi 56.000 vota. Në 2011-ën, Komisioni Shtetror I Zgjedhjeve bëri të ditur se pjesëmarrja e votuesve ka qenë mbi 63%, ndërsa në 2009-ën, në mbarvendin përqindja ka qenë më vogël, 58% ose 3.5% më shumë se në zgjedhjet e vitit 2006. Në zgjedhjet lokale të 22 marsit, VMRO-DPMNE ishte fituesja në blokun politik Maqedonas dhe BDI-ja në atë shqiptar. Partitë e koalicionit qeverisës nga 85 komuna morën votbesimin për 71 kryetar komunash. VMRO-DPMNE në këto zgjedhje fitoi në 55 komuna. BDI fitoi në 15 komuna, ndërsa LSDM-ja në opozit vetëm 7 komuna dhe pse para këtij raundi zgjedhor, të zgjedhurit e saj drejtonin 37 komuna. Partitë shqiptare në opozit, PDSH dhe DR, fituan vetëm nga një komunë, Tetovën dhe Araçinën, ndërsa kandidati I pavarur Rufi Osmani fitoi në qytetin e Gostifarit. Kandidatët shqiptar për herë të parë do të drejtonin 18 komuna.